Jemi në qytetin e Skënderajit, është natë e Fitr Bajramit. Aty ku shkojmë na, nuk shkojmë Badihava. Afër me është kryetari i komunës, i nderuar Bekim Jashari, edhe Selim Mehmeti. Selim, me juve është hera parë që takohemi, me vllajin tënd jemi taku këtu në Skënderaj edhe një herë. Na keni thirrë sot pse? Sot edhe unë kam thirrë sikur se vllau, me një organizim familjes që jemi organizu vëzret, motrat, mivat dhe mesat për me ndihmu një familje që ka nevojë në komunën Skënderaj. Me çfarë ndihme? Me ndihmë të plotë të ndërtimi shtëpisë me gjitha ato kriteret që ne kemi në kohë dhe programit të rritë. Familja Selimi dëshiron të ndërtoj një shtëpi krejt komplet për një familje. Kanë zgjedhë komunën e Skënderajit. Pse komunën e Skënderajit? Sepse janë vetë këtu nga kjo komunë. Në fakt, ne jemi nga fshati Krasmirav si po kësaj komune, po vajza e vllaut të vogla Dorantina që ka nisë këtë aksion, e ka qenë vullneti i saj, që këtu t'jemi bashkë me kryetarin Bekimin dhe me ju që ta bëjmë këtë video për familjen e vogël. Kryetar, përshëndetje. Ju kemi telefonuar, kemi thonë, a ka një familje që ka nevojë për shtëpinë, a keni thonë është një familje që ka nevojë urgjente. A mund na thuash dy fjalë për familjen nevojtare edhe për donatorin që është nga Skënderaj edhe është i aty që po bëjmë. Edhe një e mirë se keni ardhur në Skënderaj. Allah i rujt, i një mund të shpërblet ju dhe gjithat të donatorin në të që Profesor, familja që ka nevojë urgjente është familja Viktor Babaj, shasë në Zahush, që po bëhen gati 6 mujë që ka t'i këshpia, i ka 5 fëmijë, vetë dhe gruan, dhe janë në gjendje të mjeru shpi që s'keni pa alerë. Kurse familja që pën t'i mojnë në këtë rast, që unë e kam njoftë qysh si fëmijë, Lajnë e Selimit, Idrizin, cili ka pas kontakte dhe raporte në bushte, me babën dhe me migën, dhe ilegalitet, pas taj edhe në organizim në shumë qeshtë dhe në shnirimin e venit, që kam qenë me i thonë, dhe të lëmë të atë lëmë të ku jenë duke ndihmu, dhe me qëfar shpërblimi dhe marë të i lëmë i Allah për familjen që ka në ndihmu. Pa zgjat shumë, këtë lajmë se po bohen me shpi të re, po shkojmë për e jepim familjes, juve Zoti ju shpërblef. Kryetar shpesojmë që me thala mos të familje pashtë. Amin ishë. A shkëm të familje, hajmë. Kanë në e një. Apo rritë është bre, hej, së tarëzën. Me këmë marë shumë. Apo rritë një bre. Së të mi kjo dhe kërë. Ku për e tërë dhe kërë? Ku për e tërë? Shtu për e tërë? Kështë në të dhe kërë shpia që të jenë kërë shumë. Të gjash mund? A mund e me himra në fërë? Sa kote është djekë shpia të? Kote 5 mujë e gjysë është. E prej shkafit? Nga e për rrëjme për shti, ma është sigur në së për rrëjme. O kone kush me të vizitu? Këta punëtorë të kretarët janë kohë. Ma në vizitu që atër kërë një, ka një më në mënë, dhe ima. Dhe parëm i kanë dhonë, ja 600 euro. Harqëm për punë, sociali, i ju si jeti më të përkone. A për në kush edhe t'ka premtu që kena më të përkone? Në premtu, halo, kërë kush. Në këna halu ta një shme. Allah
donatorët e kemi profesusin e tyne me vete. Është vetëm një familje që ka marrë përsi për ta ndërtën këtë shtëpi për mes jetimave të Ballkanit. Bëhet fjalë për... Familja jonë është familja Ismail Mehmetit nga fshati Kasmirac, prindërve Ismail dhe Amilin Mehmetit, vlasë të mi dhe vitin e kalum, po me juve dhe me kryetarin ka ndihmu një familje. Kësaj herë iniciativën e ka marrë në besë e vogël e vlatë vogël, Dorantina, e cila është mes radisheves, dhe aqës të po kemë qef dhe njëherë mu mobilizua, ja i ka organizu gjithë familjen dhe kjo është kontributi vlasëve, motrave, nipave, mesave dhe rejave të Ismail dhe Abide Mehmetit. Zoti ju shpërblef gjithë, ju e pa situatën e kësaj familje, aja ka blef? Definitivisht, është pa komet. Ndërru? Shala e gëzëm. Shpërblef. Ma shumë zisëm e thonë këtë Ramazan, Allah e shpërblef, gjennet. Amen. Natë e Bajramit. Ndërru. Përhaj. Pra dhe kjo familje nuk do t'jeton më këtu ku është të mërë, aja që ka palë mërë, por kur t'bim herën tjetër do t'jadërojmë qelësat e shtëpisëre. Falë njerëzve të vullnetit mirë, ba mirë sëve, që s'po ndalen duke dhe nga kafshat atyre për t'i ndalë këta lotë mërzije me këtyre lotë gëzimi. Kjo është gëzimi kësaj dite, Zotë kur mos ju hunt. Shihemi ditën kur vi me adhon qelësat kësaj familje. Përfundimisht është gëzimi kësaj dite. Allah e shpërbleft. Përhaj shpia që të unë të zemë. Zotë e shpërbleft.